Qyteti i Krujës e në veçanti Muzeu Kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu vazhdojnë të vizitohen nga një numër i madh turistësh gjatë gjithë vitit. Turistë shumët vijnë nga vende të ndryshme të botës e numri i tyre ka ardhur në rritje në mënyrë të ndjeshme. Gjatë këtij sezoni veror, fluksi i turistëve ka qenë shumë më i lartë se në pjesën tjetër të vitit. Numri i tyre është rritur në mënyrë të konsiderueshme, vetëm gjatë 8 muajve të parë në kalane Krujës dhe Muzeun Kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu kanë vizituar 70.000 turistë. Me të vërtet kanë qenë shumë, sinomos në periudhën mesi korrikut dhe gushti që ishte shumë i ngarkuar. Kemi parë shumë vizitor të ti muaj gushte emigrantë shqiptarë të cilët kanë ardhë bashkë me të huaj dhe me familjet e tyre nga vendet ku ato jetojnë dhe punojnë. Dhe me të vërtet kanë marrë përshtypje të jashtëzakonshme për të dy muzet, ndoshta mangësia që ato ndjejnë ato vende ku jetojnë për diçka me vlerë nga vendi i tyre i ka detyruar që në momentin kur ato vinë për pushime, ato gjenë kohë për të vizituar dhe muzet. Dhe me të vërtet në librat e përshtypjeve kanë shkruar fjalë nga më të mirat për të dy muzet dhe për gjendjen, po dhe për informacionin tashmë i cili është shtuar, po i kemi pritur me shumë kujdes, duke patur parasysh se ato janë dhe nostalgjik, i kemi pritur me shumë kujdes, i kemi shoqëruar në ambientet e muzeve dhe me të vërtet kanë ikur me mendimin që përsëri do të kthehen në momentet kur ato do të vinë me pushime. Kras vizitorëve shqiptarë që kanë qenë të shumë gjatë muajit gusht, kemi patur dhe grupe të organizuara turistike, siç kanë qenë në çdo javë kemi patur Slovak, të cilët kanë ardhur për pushime verore në Shqipëri, por ato kanë gjetur kohë për të parë dhe për të bërë dhe për zhvilluar turizmin kulturor. Kemi patur shumë polak, kemi patur dhe aziatik gjatë kësaj periudhe, ndërsa shtatori ka nisur me një natyrë tjetër vizitor, që pat dhe vetë me kamerën tuaj. Ne për momentin kemi në të dy muzet, kemi grupet organizuar turistike, kemi Gjerman, kemi Italian, kemi Slovak, dhe gjatë kësaj periudhe pritet të akoma më shumë rritja e numrit të vizitorëve të cilët janë të orientuar drejt turizmit kulturor. Vizitorët dhe turistët e shumtë vlerësojnë kalan dhe gjithë muzeun, pasi është ruajtur dhe mirëmbajtur mirë, ndërkohë që edhe pasurohet her pas here me objekte të reja. Vizitorët vijnë nga mbar shtetet evropiane apo edhe më larg. Po ashtu një numër i madh vizitorësh vijnë edhe nga brenda vendit dhe trevat shqiptare jashtë kufive tanë.